Emisioni Arom Shkodra i datës 1 nëntor 2023 do të sjellë modelin e njerëzve punëtor me duar të arta, që janë të kënaqur me arritjet e tyre larg metropoleve. I thamë do provojmë 4 metër. Synimi jam kam do të arrij 10 metrëshin. Kujtim Plangaj, edhe pse disponon një sipërfaqe të vogël toke, nxjerr prodhime të kënaqshme cilësore. Hobet e tij, udhëtimet në Europë apo dhe të ushqej familjen e velprave. Ashtë i pamistike, se unë dashore shumë. Kena një harmoni, komunikojmë shumë bashkë janë me tjetën, për nuk në kuptan kush, vetëm unë e kuptoj këtë kamu. Kurse personazhi dytë do tjetë Arben Macori, njohur jo vetëm për kultivimin e shekave, por dhe për poezitë e bukura që krijon. Njihuni me 2000 shtanë, më datën 1 nëntor 2023, ora 21, në emisionin Arom Shkodre të TV1 Channel.